Jam ka menoj mi ble një palë syzat mira. Ku mi ble e qëfar mi blese? Një vazhë këta të emos, po dëshin me t'i përshtat. Të shofim qëfar syza paska. Në Emo do të gjeni syze nga brendet më prestigjioze me modelet më të reja në treg. Dhe ne do kujdesemi të zgjedhni syzet që përshtaten më së miri me formën e fytyrës tuaj. Emo.